Teksa në vend, dita nisë mbyllët me kronik të zez. Ngjarje të bujshme, atentate, shpërthime, vrasje, jetë këputura në mes, familje të dëmtuara, trafik, përdhunim, shfrytëzim. Veshi dëgjuesit shqiptar, fatkesisht është mësuar me këto hovingjarjesh. Sa, jo vetëm veshi është vrarë, por edhe goja është mbyllur. Qyteti bregdetar i Vlorës është një nga pikat e nxehta të vendit që gjeneron bum ngjarjesh kriminale. Aq sa qytetarët e saj tashmë kanë përditshmëri. E fatkesisht, askush nuk bën më sot një analizë se çfarë po ndodh. E aq më tepër analizë se çfarë zgjidhje ka për dhënien fund të kësaj situate. 48 procedime e dërguar për gjykim, 54 të pandehur për vepra penale, dhunë familje, vjedhje, prodhim e mbajtje, blerja apo shitje pa leje të armëve të ftohta, prodhim dhe shitje narkotikësh, drejtim automjeti në mënyrë të parregullt, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve të gjuetisë, plagosje, vrasje. Këto janë vepra penale që kryhen nga minoren. Këto vepra sot kryhen nga fëmijë. Krimi në dorë të fëmijëve, apo fëmijë të rënë në dorë të krimit. Në qytetin e Vlorës është bërë tashmë e udhës të dëgjojmë për ngjarje kriminale, nga më të ndryshmet, e zauruara në forma nga më të ndryshmet, me përfshirje të moshave nga më të ndryshmet, dhe sigurisht me motivacione nga më të ndryshmet. Është bërë pjesë e jetës së qytetarëve ngjarjet kriminale, tashmë flitet pak ose as pak për to, por me sa duket një tjetër fenomen shqetësues sa i përket ngjarjeve kriminale të qytetit të Vlorës, për të cilin as pak nuk flitet, qoftë nga qyteti, por edhe nga institucionet që e kanë për detyrë, është marrja pjesë e fëmijëve në ngjarje kriminale, në vepra kriminale, por edhe në kundravajtje ligjore. Të miturit shpeshherë janë bërë pjesë e ngjarjeve të rënda kriminale në qytetin e Vlorës, ndërsa edhe referuar komunikatave zyrtare të drejtorisë vendore të policisë së Vlorës, hasemi shpesh dhe ndeshim shpesh raste të pjesëmarrjes së fëmijëve në përngjarje kriminale. Janë disa vepra ligjore penale të cilat kryhen më së shumti nga fëmijët, siç është shpërndarja apo posedimi i lëndëve narkotike, dhuna në familje, vjedhja me dhunë ose jo, dhe kundravajtje të tjera ligjore. Kemi marrë shifrat në fakt të Drejtorisë Vendore të Policisë së Vlorës sa i përket vitit 2019-2020 dhe duket se ka një rritje të ndjeshme krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2018-2019. Edhe pse për ditë dëgjojmë për të mitur, për fëmijë të cilët kryejnë vepra penale, kjo duket se fare pak i bën përshtypje qytetit dhe as pak institucioneve të cilat kanë detyrime ligjore për të kujdesur për këta të mitur. Por cilat janë hallkat që duhen ndjekur, që është detyrim ligjor për të ndjekur për të ardhmen e këtyre fëmijëve. Fax News ka zgjedhur që të trajtoj si temë pikërisht pjesëmarrjen e të miturve në ngjarjet kriminale, për të cilët në fakt ka disa zëra të cilët flasin dhe shpjegojnë pasojat, por edhe japin një sër zgjidhjesh. Kontingjent në rritje për fshirja të miturve në vepra penale apo kundravajtje ligjore. Fëmijët e moshave minoren çdo ditë më shumë po bëjnë pjesë të veprave penale, po përfshihen në botën e krimit, ndërsa shifrat në rritje të miturve të arrestuar dhe drejtuar në dyert e gjykatave nuk reflektojnë masat rregulluese të rehabilitimit të tyre. Një sër faktorësh që ndikojnë në përhapjen e përfshirjes së të miturve në veprat penale, një sër faktorësh rregullues që nuk funksionojnë për kujdesin e të miturve, e njësër pasoja është rikuperueshme dhe jo të rikuperueshme, që sjell krimi të miturve. Moshat 14 në 18 vjeç, sipas statistikave, janë rastet më të shumta të atyre që përfshihen më së shumti në vjedhje, prodhim dhe shitje të lëndve narkotike. Por, në jo pak raste, po kjo grup mosh është aktor kryesor i veprave penale, plagosje, e jo në pak raste,
edhe vrasja. Pas kërkesës të bërë nga ana jon, pranë drejtorisë të policisë të Vlorës, vjen përgjigja se gjatë periudhës 2019-2020 janë 37 raste të referuar në prokurori. E konkretisht, gjatë kësaj periudhe, Drejtoria Vendore e Policisë së Vlorës ka referuar në prokurori 37 raste në ngarkim të shtetasve që i përkasin grup moshës 14-18 vjeç. Nga këto, 25 prej tyre janë arrestuar, ndërsa 12 të tjerë shpallur në kërkim. Veprat penale që kryesojnë janë vjedhje, plagosje lehtë me dashje, dhunë familje, prodhim dhe shitje narkotikësh e të tjerë. Por më të larta duken shifrat që jep Prokuroria e Vlorës. I kontaktuar prokurori i Dritan Marku sqaron se pranë strukturës së prokurorisë Vlorë janë dërguar për gjykim 48 procedime, 54 të pandehur të mitur për veprën penale parashikuar nga nenet, 130 dhunë familje, 134 vjedhje, 279 prodhim bajtje, blerje apo shitje pa leje e armëve të ftohta, 283 prodhim dhe shitje narkotikëve, 291 drejtim automjetit në mënyrë të parregullt, 89 dhe 280 prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve të gjuetisë apo atyre sportive. Prej këtyre, 30 procedime janë dërguar për gjykim. Pjesa tjetër janë çështje të pushuara. Përtej shifrave në rritje që duhet të shqetësojnë këtë shoqërim, ku duket se fëmijët e ardhmja, po i dorëzohet krimit, ka një sër faktorësh ndikues. Devimi i të miturve nga rruga e drejtë, edukimi i tyre, orientimi i tyre, mësimi i tyre, që dojnë në mas, e nga këtu nisë përfshirja fëmijëve në botën e krimit. Modeli jo i duhur që kemi sot si etalon matës. Mungesa e kontrollit dhe keshë edukimi janë starti i një të ardhmje të dyshimt për fëmijët. Sociologu Edmond Fetahu na thot se ka një mos funksion të dallueshëm të faktorëve frenues të devijimit të të miturve, nga ndarja mes të mirës e të keqes. Fetahu e nis me familjen, roli e funksioni i saj. Kriminaliteti të miturve, kriminaliteti të mirë është një plagë sociale e rëndë, e cila për fat keq sa po vjen dhe agravohet. Dhe sigurisht për këtë ka disa shkaqe, ka disa faktor që edukojnë. Sigurisht që kriminalitetin në përgjithësinë vetvede është një plagë shoqërisë, po sidomos kriminalitetit miturve është një plagë e cila është akoma edhe më e çfarë po ndodh. Po ndodh që mekanizmat frenus, mekanizmat rregullus të këtij fenomeni nuk funksionojnë. Cilat janë këta mekanizma? Mekanizmat klasik që kanë qenë gjithmonë. Familia, shkolla, shoqëria dhe e fundit, po jo më pak e rëndësishmja, media. Dhe në momentin që këta katër faktor kanë problemet e tyre, sigurisht këto probleme reflektohen pastaj edhe tek formimi personaliteti, karakteri të fëmijëve apo të miturve. Marrim parën familje. Familja shqiptare, po apo dhe vlonjate, ne të gjithë e dim që ka probleme. Duke filluar nga problemet ekonomike, problemet të emigracionit, problemet të veseve sociale, si që janë droga, alkoli, bigjozi e tjere tjere, ka problemet të karakterit të ekonomik, varfëria, ka problemet të karakterit social, lëvizja e njerëzve nga një vënd në tjetërin, mosgjetja e kushteve të përshtatshme për të jetuar në vëndin ku shkojnë, e tjere tjere, bëjnë që familja shqiptare, familja vlonjate, në veçantë të jetë plot me probleme. Dhe sigurisht duke qenë me probleme, ajo nuk arrin dot që ta kryejë misionin e saj, që misioni kryesor i familjes është edukimi i fëmijëve. Si një ekspert e fushës në trajtimin gjyqësor të rasteve të miturve, avokatja Drita Agaj tregon se roli kyç i familjes është çelësi i shërimit të ardhmes së fëmijëve. Aga thot se rastet që ka trajtuar, ku të përfshirë në veprat penale kanë qenë të mitur, janë kryesisht raste ku gur themeli i problemit ka qenë kryesisht familja. Zakonisht këto fenomene janë produkt i një familje ja që nuk është në harmoni të plot, që ka bazë ekonomi të dobët, në njëherë edhe niveli ullët kulturor, por ka edhe nivel të lartë kulturor, që janë të përkushtuar pas punës private dhe bizneseve, dhe i lënë pas dore fëmijët e tyre, me atë mendimin arkaik që si jemi ne do bëjmë dhe fëmijët tanë.
Kjo është një ran dhe ne vëmë re për ditë e të rritur. Më përpara, kur diskutonim problemet sociale, thoshim që deri fëmija 0 deri në 7 vjeç duhet të ushqehet mirë, të vishet mirë. 7 vjeç deri në 14 vjeç duhet të këshillohet, të këshillohet, të këshillohet dhe të trajtohet nga prindi, si shok. 14 vjeç e lartë që përbën edhe moshën e adoleshencës, që fëmijës si duket vetja pak më i rritur, për të dukur edhe në shoqëri, për të dukur edhe në shkollë, për të dukur i fort, për të imituar më tepër ata që kanë shfaqe të jashtme më të mëdhenjt. Më tepër kontingjent përsa i përket anës sociale janë familjet e ndara. Sërish sociologu liston shkollën si përgjegjëse numër 2 të edukimit të brezit të rinj. Mungesa e kontrollit e vëmendjes së kujdesit. Edhe shkolla shqiptare prap ka problem. Mua më duket që shkolla duke qenë i fushës, më duket që shkolla shqiptare është fokusuar më tepër tek funksioni i saj akademik apo i funksioni i arsimit të fëmijëve. Duke lënë pas dore një funksion tjetër të rëndësishëm që është socializimi. Dhe pikërisht një funksion shumë i rëndësishëm i shkollës është lënë pas dore dhe sigurisht që kjo do të ketë pasoja të tilla. Fëmijët që nuk socializohen, fëmijët që praktikojnë shkollën, fëmijët që kanë probleme në shkollë dhe të kriminalitetit. Dhe pastaj ndodhin edhe fenomene siç është përdorimi i drogës në shkolla apo fenomene të tjera që lidhen me botën e krimit. Por cila është situata në shkollat e vendit? Çfarë ndodh me fëmijët që shfaqin problemet sociale? Roli mësuesit dhe psikologut. Në qytetin e Vlorës, jo në pak raste janë shënuar ngjarje si plagosje me mjete prerëse mes fëmijësh, brenda ambienteve të shkollës. Përdorim të lëndëve narkotike, fëmijë agresiv që dukshëm shfaqin dhe aplikojnë forma dhune. Në shkollat e qytetit të Vlorës, edhe në bazë të ligjit në fushi të Ministrisë së Arsimit, ka vetëm një psikolog për 2500 zënës. Por a ka mundësi fizike një psikologi vetëm të trajtoj 2500 fëmijë, të shpërndar këta në disa shkolla. Drejtoria e Drejtorisë Vendore të Arsimit në Vlorë, Alma Bakiu, thot se në shtator numri nxënësve për psikolog do të ulet. Në bazë të ligjit, ka qenë e paracaktuar që një psikolog duhet të mbulonte një numër shkollash që shkojnë diku te 2000 deri 2500 nxënës apo fëmijë. Ka ndodhur një ndryshim. Prej janarit, numri i nxënësve që duhet të ketë nën kujdes një psikolog është ulur, kështu që besoj nga shtatori do të kemi një riorganizim të kësaj pune. Por a është kjo një zgjidhje përfundimtare? Kur flitet për çështje kaq të prekshme, situata bëhet vërtet e vështirë. Por mendoj që një njeri vetëm, qoftë ky edhe psikolog që duhet të qëndrojë pranë, nuk mund të bëhet iniciator apo zgjidhësi çështjeve. Mendoj që gjithë sistemi, familje, mësues, qytetar, duhet të bëhet i ndjeshëm dhe të hapë syt përpara fenomenit. Nuk mendoj se është një çështje që mund të zgjidhet nga një psikolog në një mjedis shkollor. Qoftë edhe i përkushtuar 100% për një mjedis shkollor. Sepse problematikat që përjeton shoqëria jonë sot janë kaq të shumta sa nëse ne nuk do të jemi të gjithë të vëmendshëm dhe të gjithë të ndjeshëm ndaj këtij fakti, atëherë nuk mendoj që është një zgjidhje që vjen vetëm prej psikologëve. Evolimi në kohë, sikurse në të gjitha fushat, ka sjell ndryshime edhe në bashkëtesën komunitare. Indiferentizmin karakterial. Shoqëria dhe shembujt që ajo jep sot janë grushti më i fort në zemër të ardhmes së fëmijëve. Fëmijë që kanë gjithçka pa sakrifikuar asgjë. Fëmijë që shpenzojnë për gjithçka pa fituar vetë asgjë. Komuniteti sot apo shoqëria e sotme, jo vetëm në Vlorë, por pothuajse në gjithë Shqipërinë, është një komunitet që e ka humbur kohezionin social. Duke qenë se për shkak të lëvizjeve të mëdha të popullsisë, komunitetet e reja të krijuar, lagjet e reja, bllokët e reja të pallateve nuk e kanë atë lidhje dhe kohezionin social që ka qenë dikur. Pra nuk kanë lidhje me njëri-tjetrin dhe sigurisht që funksioni socializues i komuniteteve ka rënë maksimum. Sot njerëzit ne nuk e njohim që kemi komshi përballë, nuk kemi atë njëra të madhe, sigurisht që ky kohezion social që është shumë i rëndësishëm për formimin e karakterit të njeriut dhe të fëmijëve posaçërisht ka humbur. Sociologu Fetahu, për keq orientimin në shembujt e servuar për fëmijët, bën me faj edhe media. Faktori 4 është media.
modelet që media promovon tek të rinjtë. Është një problem jashtëzakonisht i madh. Në të gjithë llojet e media, qoftë media zyrtare ose media tradicionale, qoftë media sociale, modelet që promovohen janë modele të të fortëve, modele të pasurimit të shpejt, njerëzve të botës krimit, etj. Dhe sigurisht që këto janë ato modele të cilat përçojnë tek fëmijët pastaj dëshirën për të bërë si ata. Kemi shumë pak raste për të mos të fare të promovimit të modeleve të suksesit në punë, në sipërmarrje, në arsim. Unë jam në shkollë, si mësues dhe e di që kemi shumë fëmijë të cilët fitojnë bursa në universitetet më të mira të botës. Deri dhe në Harvard, fëmijë që kanë fituar bursa në Harvard. Dhe këto modele nuk i shoh të promovohen, as në media zyrtare, apo as në media sociale. Për kundrazi promovohen modele të noizit, stresit, apo këtë të atyre këngëve të pra një lloj kulture e cila kultura pop që quhet, e cila nuk promovon vlerat më të mira të shoqërisë dhe sigurisht që të rinjt janë më të prirur drejt këtyre lloj modele. E teksa faktorët social u listuan, jo më pak përgjegjës janë institucionet shtetërore. Halkat që ndishen në rastet e fëmijëve me precedent penal janë të pakta, edhe pse ligjërisht kanë një sër procedurash. Sa i përket trajtimit të kriminalitetit të të miturve, parimi kryesor nuk është dënimi, por parimi kryesor është rehabilitimi në mënyrë që ky i ri apo fëmi të rikthehet përsëri në shoqëri i rehabilituar. Pra, nëse ne do fusim në funksion, po them institucionet e rehabilitimit të të miturve, që kanë ekzistuar dikur, po edhe bota i ka të struktura mjaft mirë, sigurisht që këta fëmi nuk do braktisen, këta fëmi nuk do lejohen që t'i dorëzohen përfundimisht botës krimit, por do të rehabilitohen dhe të rikthehen në shoqëri si njerëz të dej. Mekanizma dhe ky është roli kryesor i shtetit, këto institucionet e rehabilitimit të miturve. Sot, nëse një fëmi kryen një krim, ai shoqërohet nga policia, çështja i kalon prokurorisë. Nëse prokuroria gjen material të mjaftueshëm dhe të pakthyeshëm për dënimin e tij, rasti kalon në gjykat. Dhe në gjykimin maksimal të dënimit, fëmia kalon në burgun e Kavajës, i vetmi burg për minoren. Gjë e cila nuk ka ndodhur të paktën për rastet e vitit që lan pas për asnjë rast fëmie. Referuar rasteve të vitit të kaluar, rastet e dënimit kanë qenë ato nga format alternative, pra me shërbim prove. Që do të thotë, një fëmijë pa marrë asnjë dënim, i detyruar thjesht të shërbejë disa orë në komunitet. Por cili është realisht roli i shërbimit të provës në Vlorë? A zbatohen dënimet alternative? Drejtori i komanduar i shërbimit të provës në Vlorë, Florian Murati, na tregon rastet. Aktualisht numri të miturve që trajtohen nga shërbimi i provës është 10 të mitur. Pasi në mars 2020 ka hyrë dhe ligji mbi përfitimi ligji 5/2020, ku të mitur kanë qenë dhe përfitues të këtij ligji, ku me anë të ligjit mbi përfitimin e amnistisë, të dënuarit të mitur kanë përfituar nga ky ligj dhe që automatikisht me urdhër të prokurorisë pushohet mbikëqyrja e mëtejshme e këtyre të miturve. Aktualisht në mbikëqyrje ne kemi 10 të mitur që trajtohen pranë institucionit tonë. Për 2000, periudën 2019 ka qenë diku tek 36 të mitur. Çfarë veprash për? Kryesisht janë veprat penale, drejtimi automjeti në mënyrë të parregull dhe vepra e vjedhjes. Çfarë bën me ta? Po, në varësi të urdhëresave të gjykatës ose dënimet alternativ që ata përfitojnë, që marrin një dënim alternativ, për dënimet deri në 2 vjet, gjykata mund të urdhëroj qëndrimin në shtëpi për të mitur që duhet të jenë një proces arsimimi ose të ndjekin shkollën. Kryesisht shërbimi provës në të mitur ka patur të dënuar vetëm me nenin 63 kodit penal një punë në komunitet dhe nenin 59 vënien provë. Ku me nenin 63 i mituri urdhërohet të kryej një punë interes publik gjithmonë me pëlqimin e të miturit, nuk duhet të tejkaloj më shumë se 8 orë punë interes publik në ditë. Por, a rikthehen tek bota e krimit fëmijët e mitur pasi e përfundojnë shërbimin e provës? A riedukohen ata? Murati thotë që një pjesë e tyre po. Shifrat në shërbimin e provës Vlorë kanë qenë shumë të pakta që janë kthyer recidiviz. Nuk kemi shumë të mirë recidiviz, neve kemi patur personat kryesisht në përqindje shumë të pak të personave të mitur që kanë kryer një vepër sërish vjedhi ose personave drejtimi automjeti që kanë kryer përsëri në bazë në 291 kodit penal. Murati pranon se kjo zyrë që mbulon Vlorën dhe Himarën ka vetëm një punonjës që trajton rastet e të miturve.
Shërbimi i provës aktualisht që në hyrje në fuqi të kodit penal për të mitur, një nga punojësit e shërbimit të provës është specializuar dhe ka marrë trajnim të posaçëm nga programi suedez nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë dhe aktualisht është gjithmonë her pas here sa bën projektet që bën në fokusin e të miturve, është personi i përgjithshëm që është i ngarkuar vetëm me specifikën e trajtimit të rasteve të mitur. Aktet ligjore e nënligjore janë tolerante ndaj dënimit të miturve, pavarësisht krimit të tyre. Avokati Adrita Aga i thotë se politikat shtetërore për kujdesin e fëmijëve të përfshirë në botën e krimit janë zero. Në këtë drejtim duhet ketë politika shtetërore, natyrisht. Kjo do një politikë të kujdesshme, shtetërore, thashë dhe njerë, por si që thoshim dikur që fëmijët që kanë probleme disiplinore në shkolla e kundërshtime, që nuk janë me atë disiplinën e fëmijëve të tjerë, pse jo, duhet këtë institucione, jo paraburgimi për ta, por i edukimi. Pra, pse jo të këtë edhe në shkollë një klasë më vete, që janë fëmijët me probleme, edhe për ti përzirë, po në lënë të veçanta të edukatës shoqërore, edhe më vete duhen trajtuar fëmijët nga psikolog dhe mësues një kohësisht. Pasojat e krimit të miturve janë të ndryshme. Pasoja këto të rikuperueshme dhe të parikuperueshme, veç dëmit të shkaktuar në jetën e tyre. Ka një dëm të madh në shoqëri, e mbi të gjitha në familjet e viktimave. Ishte data 19 qershor kur qyteti i Vlorës u zgjua me tronditjen e madhe të vrasjes së një 26 vjeçari, Aleksandër Petanaj, teksa kthehej nga puna së bashku me vëllain e tij të vogël. Ju zuprit dhe u qëllua me thik në zemër. Goditje fatale, e cila pak orë më pas i mori jetën. Vetëm 26 vjeç, i rritur me zvuajtjesh, i papërfshirë kur në ngjarje të dyshimta me karakter kriminal. Humbi jetën nga dora e një fëmije 16 vjeç. Një fëmijë me përgjegjshmëri zero dhe me një model shoqëror të gabuar. I mori jetën djalit të madh të familjes Petanaj. Përfshirja të miturve në krim, me përgjegjësinë dhe kujdesin e duhur, mund të rikuperohet, mund të shërohet, por dëmi i shkaktuar tek rasti i familjes Petanaj nuk rikuperohet kurrë. Kristo Petanaj, babai i Aleksandrit, tregon për natën e 19 qershorit. Unë isha në shtëpi, rreth orës 9 të darkës, 10 të darkës, më vinë një njeriu i afër, thotë, i thënë del zonja ime jashtë, i thotë ku është një Kristo, i thotë po flë, se isha shtrirë. I thotë të qojtë shpejt, thotë se kanë qëlluar sandil me thikë. Vinë zonja të dhoma e fjetjes, më thotë të qojtë, thotë se në kanë qëlluar djalin me thikë. Ngrijem si qisha, me makinë që më priste një pi pri ashta, edhe nisem për spital. Kur nisem për spital, shikoj aty pyesje ku është djali që erdhi i qëlluar me thikë. Më thonë është në sallë të operimit. E vërteta më hapë të dyrët me forcë të në salë të operimit, hy brënda, djali ishte i shtrirë edhe i pikon të gjakë tu, i rrithë e gjakë. I kështë gjora të masë, shikoj doktorat, mundoshin që ti hiqnin sa kuptova unë, se unë nuk jam specialist, edhe mundonin që ti hiqnin hemoragjin, ti ndalonin hemoragjin, se kishte hemoragji. U thëmë doktorave, jam babaj, si është gjendje djalit, në lërë e hatë në thonë, ikse në po bëjmë punën tonë. Dola jashtë edhe isha në priti që çfarë po bëjsh. Dilin doktorat, disa infermier, i pash që po merrnin qeskat me gjak nga frigoriferi, diçka, nga ku i kishin ata. Edhe në atë kohë i them në zonjës që djali ishte rëndash se unë e pa që është qëlluar në zëmër. Kaluan orë të tëra, si duket djali kishtë ndërruar jetë, doktorat kanë bërë të pa mundurën. Gjatë sa kohë mua më morën në polici, pasaj si duket atë policat e morën veshë më përpara se mua më hoqën që aty. Kur këthejmë, morë veshë që djali kanë baruar. The shadow lies.
kishte domethënë për atë. Ishte 26 vjeç, kishte biznesin e tij në punën e tij. Jetë normale, jetë domethënë me përgjegjësi familjare, në paçka të shumë. Po të ta them si e kam rritur. Këtë i thoshe që të ke qenë babi, thoshe ati e djali madh, edhe i madhi është edhe i rritur me fukarallëk. Duke punuar vajta 17 në Greqi. Ba 17 gjitha të aratu e mi e bëra dhe shtëpit, filloja bia dhe një nga një makinerit, erdhe që të ha biznesin tim këtu në Shqipëri. Në 2008 në hapa biznesin. Sa filluan, fillova punën, e stabilizova, shisja krevate në Kosovë, në Greqi dhe në Makedoni. Në bas goxha vites, duke e parë që djali po mese goxha mirë, fillova që ta stimuloja edhe më shumë, edhe i thasht, ke qenë babi, po ti do të hapish biznesin tënd. Tre vjet, katër vjet, tre vjet, diçka tillë, hapi biznesin e tij. Ja bleva shtëpinë, ja kam bler shtëpinë në katë 11 diku këtu, që ta kishte edhe më tha, para një muaj, më tha babi, tha, do, babi, tha, pas një muaj, tha, të filloj, tha, ta mobiloj shtëpinë time, mirë të keqen papi, tha, shune, të mbarëm të punë që kemi në dorë, dhe filloj dhe mobiloj dhe shtëpinë të ndë. Kur para një muajsh, djali filloj që të bënde të mbaron të këto punët, erdhja e që herdi, punin zora për kafe, nuk mu këthyje, qatë të temë, dhe ma vrau njëri që është, 16, pa shkollë, sa kam kuptuar, sa më kam dëgjuaritën, se unë asë i njo, asë i bëj. Që më erdhë mësuse të tu që i kemi marë në shkollë, i kemi hequr nga shkolla, thot, ishte rrugat, që ishte shumë. Që më thonë të gjitha këto, se unë nuk e shumë. Shë të themë, ne. Po të adishti, të gjithë punë që po bëjt dhe nështi është me djalin tjetër. Sepse, duke qëlluar në zëmër që ma qëlloj djalin, djali kishë umbër kështë shumë gjak atje. Marin makinën, ishte një makinë që e kishin këta quna që kishin vajtur atje, bashkë me të tre që kishin dalë për para. Djali të kishe kaluar gjuha poshtë. Edhe djali im i hapë gojnë me zorë sa i prete dhe pa gishtin, edhe i nxirë gjuhën lartë. Në atë kohë merë frymë thellë djali e i thotë, ku po më qonë? I thotë, o tanë, thotë, po të qojmë në spital, thotë. Këto ishin fjallët e fundi që dhjoj djali vojnë. E merë pasaj të qonë në spital, ishte ajo që ndodhi. Në radhë të parë, përgjegjësi për çdo fëmijë janë prindrit. Pasqyra e çdo fëmije është prindi. Në qoftë se prindit nuk janë të Zotë që të bëjnë fëmijë më minimos të bëjnë se sa të bëjnë të lënë rrugëve. Të gjithë fëmijët të bëhet një apel kudo e kanë kollaj të vënë në gjendje civile. E kanë kollaj, ky fëmijë është 8 vjeç. Është në shkollë. Ky fëmijë është 10 vjeç. Ka mbaruar 2 vjet klasën? Ku është? Këtë ka kollaj shteti ta bëj. E ka shumë kollaj ta bëj. Në ti mbledh, në qoftë se shkolla e heq nga shkolla. Unë jam rrugaç. Djali im është rrugaç. E heq nga shkolla sepse shkolla s'do probleme. Është shumë saktë, s'do probleme. E ndjek. Ora ndoqe ku ta çosh? Kush e merr këtë përsipër atë nëse ndoqe? E ka marrë njëri përsipër. Kush e merr këtë njëri përsipër që del nga shkolla? E ndjek shkolla, ku vete ku fëmi, ku vete, atëre gjenë juve, unë nuk di ku të vete. Në qovë se ka fëmi me probleme, po ashu e ka shumë kolaj, e ka shumë kolaj shteti, se dhe shti ka edhe darë, ka dhe të nëtë, ti marë të bëj një shkollë për këta, të bëj një shkollë për këta, me motër. Ky vend
që ofron 100 arsye për t'u larguar dhe asnjë të vetme për të qëndruar. Kristua, nga ambientet e punës së djalit, thot se kur të ketë kaluar një vit nga përcjellja për në banesën e fundit të birit të tij, ai së bashku me familjen do të largohen nga Shqipëria. Në këtë vend, kur siguria për jetën mungon, në përpjekje për të siguruar jetën e fëmijëve të tjerë. Kjo është puna e djalit. Puna që unë i hapa djalit. Çfarë do mbotësh? Kjo do mbyllet. Okej, si do mbyllet. Me të mbaruar vitin e djalit, edhe unë me familjen do ikim. Nuk jetoj dot. Nuk jetoj dot. Ti ke edhe një vajzë dhe një djalë tjetër. Kam edhe një vajzë. Do ikim vetëm për ata. Kaq. Nuk bëjnë çdo gjë, nuk është leku, nuk është puna. Nuk ka qetësi shpirtërore. Nuk mundesh. Për të siguruar fëmijën? Për të siguruar të ardhmen e fëmijëve, e gjithë kjo punë pas një viti mbyllet dhe ikin. Fëmijë që lëndojnë, vrasin, grabisin, vjedhin, janë pasojat e kësaj shoqërie që flet pak për ta. Pasojat e neglizhencës shtetërore dhe indiferencës shoqërore. Pasoja që domet do i ketë mëdha nëse nuk zgjohemi dhe nisim të kurojmë këtë plagë.